qenë dhe gjënë e zonin e gjumos, qante dhe të bënë të dua dhe lutje, për es adi i bën zurara dhe thëllëte. I pari që e ka falë gjumon në islam është es adi bën zurara. Transmetonë Abdurrahman i gjali ti, që o babë lutësh për es adi bën zurara, ta për çkak se kur a bon farë gjumoja, pe nga meri Allah që ne ka falë meke, ka urnu Esad ibn Zurara që t'ja falë muslimanve në Medine. Tha e veta babën tem dhe i thash, sa ishi ju kur e falë ishti gjumon? Tha 14. Pra ti Imam Shafiu ka anu se s'ka gjumon nër 14 burë. Edhe pse mendimi ma i sakë se di apo tre nëse janë gjumoja është e pranu. Qish ka thonë Omer ibn Khattabi.